Përshëndetje, sot po përgatisim ëmbëlsirë tepër të shijshme. Fillojmë recetën. Fillimisht për me përgatitur recetën na nevojitet një blender. Pra, unë kam e përdor biskuta për të përgatitur shtresën e parë të ëmbëlsirës. Është e njëjtë sikur kur përgatisim cheesecake. Vetëm kësaj radhe kam vendosur me përgatit këtë ëmbëlsirë me biskuta, por pa krem djati, sepse krimin kena me përgatit vetë. E tash po e shikoni që kam marrur biskota 200 gram, edhe po shtojmë edhe një lloj tjetër të biskotave që është e njohur si Gigi Bebe. Këtu kena me shtu 10 biskota, janë tepër të shijshme këto biskota, edhe më shumë shije do japin ëmbëlsirës për sot. Pra, 200 gram biskota që po i shikoni këtu, edhe plus 10 biskota të vogla si këto, pra për fëmijë që janë. Pasi që të vazhdojmë edhe t'i bluajmë me blender, sepse na duhen të bluara, vazhdojmë me përgatit këtë ëmbëlsirë tepër të shijshme. Është ideale për me përgatit për festa, pra ka një shije tepër të mirë. Unë besoj se nëse ju do ta përgatisni, nuk do të zhgënjiheni nga kjo recetë. Tash, pasi që janë bluar biskotat, vazhdojmë edhe këtu shtojmë 120 gram me gjalp ose margarin të shkrirë. I përzim mirë, e pasi që biskotat të jenë përzirë mirë, ne do vazhdojmë me përgatit edhe shtresën e parë të ëmbëlsirës. Tash për me përgatit recetat nja duhet edhe një kallëf, pra që mundeni në tepsi ose kallëf kështu si këtu. Unë e kam lanë 26 cm, mund ta përgatisni edhe në 24 cm. Pra ju do të vendosni a e doni pak më të madhe ose më të vogël ëmbëlsirën. E tash, pasi që i kemi hedhur biskotat, vazhdojmë me formojmë shtresën e parë duke i shtyp biskotat me gotë. Kështu pra biskotat shtypen, formohet shtresa e parë, e pastaj do të vazhdoj me përgatit edhe krimin që unë e përgatis për këtë lloj ëmbëlsire që vërtet do të shijoj shumë. Provone edhe ju. Fillojmë me përgatitjen e kremit dhe në tenxhere hedhim 1 litër qumsht. Vazhdojmë shtojmë një të verë të vezës. Mandej shtojmë 200 ml me sheqer. Pra gota është 200 ml. Shtojna 4 lugë të gjellës me një seshte. Një pako sheqer vanilje. 3 lugë të gjellës me miell, të mbushura plot. Vazhdojmë krejt i përzim bashk edhe derisa të triten mirë, mandej vazhdojmë edhe krejt këto i përzim duke i zier në zjarr mesatar, pra derisa të filloj me vlu. Vazhdojmë i përzim që mos të ngjiten pra për tenxhere. Është mirë t'i përzini edhe pastaj vazhdojmë edhe e zijejmë pra kremin ose pudingun që po e përgatitim për sot. Kështu duke e përzi, kjo veç fillon me u trash. Nuk e di sa po vrejhet, por ja ka fillu me u trash, edhe kur fillon me u trash për 1 minutë 2 veç më do ta kemi gati. Kremin e përgatitur e kemi gati. Tash kremi është i nxehtë, sapo e kam largu nga zjarri. Menjëherë ja shtoj 300 ml krem pana për ëmbëlsira ose hopla. Pra 300 ml. Edhe po vazhdoj po e rrohi mirë me mikser. Edhe kjo është kremi që po e përgatisim për ëmbëlsirën e sodit. Pra thash, cheesecake nuk do të përgatisim me krem djath, por po e përgatisim me kremin që po e shihni këtu, e që bëhet shumë i mirë, shumë i shijshëm, qëndron në ëmbëlsirë, nuk prishet, edhe vetë e pat që njëjtë bëhet sikurse cheesecake-u, pra nuk keni nevojë me shpenzu edhe shumë të holla kur mundeni me përgatit tepër një ëmbëlsirë të mirë si kjo këtu.
Tash kremin e bardhë, veç më e kena hedh mbi biskota, vazhdojmë edhe e formojmë shtresën e dytë me krem. Edhe tash pasi që ta shtri mirë, do ta la kështu që të ftohet në temperaturë dhome, pra që të krijoj pak kore mbi, sepse mbi do hedhim edhe fruta, prandaj edhe duhet që kjo pak të qëndroj, pra të pushoj në fakt, për pak minuta, e pastaj do të vazhdojmë edhe do të shtojmë edhe frutat të cilët do t'i përgatisim tash. Dhe tash në një tigan po hedhim 300 gram me fruta mali. Këto janë të ngrira, këtu shtojmë një gotë të çajit me ujë, ose 100 ml ujë, 5 lugë të gjellës sheqer, edhe do t'i vendosim në zjarr që të zihen. Do t'i la kështu që të vlojnë, pra duke vluar këto edhe veç fillojnë të zihen. Pra ngadal kanë fillu me vlu, për pak minuta do ta kemi gati edhe kremin. Tash po e vreni që veç ka fillu me vlu si shumë, ka fillu me u kriju si shkum e bardhë, edhe këtu do të shtojmë 100 ml ujë, të cilët i kam bërë bashkë me 2 lugë të gjellës niseshte. Tash krejt i përzim, edhe kjo fillon të trashet, edhe kështu e formojmë edhe shtresën e tretë me fruta mali. Edhe kështu do t'i japin shije shumë të mirë ëmbëlsirës për sot. Është tepër e lehtë e thjeshtë me u përgatit, është pa pjekë, por që do ju shijoj shumë. Tash frutat kështu, sa i kemi të nxehta, vazhdojmë edhe i hedhim mbi kremin e bardhë, edhe kështu arritëm në përfundim të kësaj recete. Do ta leni fillimisht të ftohet në temperaturë dhome, për afërsisht për 15 minuta, mandej do e leni në frigorifer që të ftohet të rrësisht. Pra si që të jetë gati edhe të ftohet, mund t'i shtoni pak kokos për dekor ose fëstëk, si të doni ju vetë, mundeni me dekoru, ose e leni krejt ashtu si që ishte, e pastaj mund t'a provojmë edhe t'a shikojmë si është bërë. Kjo recet tepër e lehtë, e shishme edhe që shijon shumë. Ja, pra këtu e kemi edhe rezultatin e kësaj ëmbëlsire që bëhet më e mirë se cheesecake-u, pra kur e përgatisim me krem djathi. Tepër e lehtë, e shishme, provoni recetën sepse jam e sigurt që të gjithë do ta pëlqeni. Kjo ishte e gjitha që kishim përgatitur për ju. Shpresoj që dhe kjo recetë ju ka pëlqy. Mirëmbëjtje deri në recetën tjetër të radhës. Mos harroni recetën ta ndani me miqtë tuaj. Mirëmbëjtje.